Në Kosovë, atëherë, kur kemi më rrinë pak pa dalë të dalja e Bujanosit, ne kemi humë daljet, sepse ka pas mjegull atë natë. Në më hanë, kur kena kalu vranjën e poshë, ka pas mjegull. Edhe e kemi humë daljen, edhe kemi përfunu më përshevë. Këto janë detaje të reja që unë përveç që i kam bon, në më hanë, muabete me shëshni, nuk i di kush. Kemi përfunu në disa, si më thonë, livadhe, ara, me barë, të imë fytë. E humëm rrugë me paklafe. Edhe na është dash mu këthuj prapë, edhe me dalë në autostradë, e mu këthuj prapë për pjetë, ka nga Kishimarë, për me dalë në Bujanosë. Prej aty, pasaj, kemi mrinë të kufini. Të kufini ka posë, ka qenë vetëm një policë serba së kohë, edhe besoj që ka dyshu të ne, jo që ne jemi ato që kemi bon, ato që kemi bon në Beogradë, por ideja në orën 3.00, tani flasim për datën 15.00/8.2014, dy persona, unë ishim me flokë gjata, me mjekër, edhe djali tjetër nga shkupi ishte me flokë gjata, i kishte gjithë arsyet me dyshu për një diçka tjetër, por kam përshtypjen se ashtë sa kishte dyshim, kishte edhe frikë. Edhe e kaloj me ashtë, domthonë, boni dy pyetje, tre pyetje, kështu formale edhe kalum krat tjetër te... Po, dhe te policia e Kosovës, dhe atë do të lusë qa që... Te policia e Kosovës, edhe kjo është domthonë një detaj shumë, nështë a njëri që do e shohë këtë intervjis, do e ve buzën ngaz, se do i kujtohen të lafe, me të fut aty, ke parasysh dokumentat gjonat edhe pyta taman e je parasysh me dialekt, thosh, vla, thosh, qau bo, thosh, ndesh me Beogradin, në Beograd, tha, vla, tha, kanë zbrit, tha, isa buletini, isma që molli isa buletini kanë zbrit midis Beogradit. Edhe, e moj menë si sot, nga krenarije, u shtyjo e thash, thosh, a i kocë, pash në dialekt, a i kocë, thosh, që e ka bo këta, e ki parasyve. Edhe moj menë djarin nga shkubi që më godisten ngu, që më thoshte leje, vetëm të kalujmë, e më tha, e moj menë si zëtë më tha, ik me bacë, sepse nuk e besonte, edhe unë e lash me qash, në fakt, e lash me qash, bom gjithë përshedurën e kontrolit, edhe unë isëm gjilan, graçanic, në Prishtinë.